Megjithatë, duhet presim organet ligjzbatuese, të cilat ata mund t'i japin një version zyrtar. Në qoftë se jemi përpara një fatkesie ose një vrasje që nuk e ka dëshiruar kur të rojës, apo jemi përpara një institucioni për të cilën un kam një frikë dhe e shikoj shumë të lidhur me veprimet aktive të SPAK-ut. Veprimet aktive të SPAK-ut që pasqyrohen qoftë edhe në media. Kam frikë që e lidh me... Pra eksperienca juve, ju thoni, një pjesë e intuitës ju thotë që mund t'jete lidhur me raportime me SPAK-un. Me SPAK-un, mënyra se si po zhvilloheshin ngjarjet e fundit dhe kjo media, si dhe juve dhe të tjerët, ishit fokusuar se çfarë do ndodhte me veprimet e fundit të zyrtarëve të lartë, mendoj. Por qofsha i gabuar, se mendime janë këto, ja mendime, nuk dim... Një lloj paralajmërimi? Mesazhe janë këto, këto janë mesazhe. Janë mesazhe, po. Mesazhe, sepse edhe vetë ata nuk kanë dëshiruar ardhin e pasojave më të rënda. Dhe unë atë thashim fillim të bisedës, që uroj Zotin që nuk kishin pasoja më të rënda. Sepse në atë orë, në një institucion që punojnë shumë punojës redaktore, gazetare, tjera, tjera, fati madhë që pasojat nga kalashi ose nga armët e zjarit, përfunduan vetëm me një, sepse mund të ishin dhe ma. Aq më tepër që aty funksionon edhe një lojë, tash shumë e prapur, në Shqipëri që njerëzit gëzojnë për atë lojë dhe nuk e di si ta bëjmë kur do mbyllet ajo lojë, mund të ishte edhe më e rëndë, dhe më e rëndë, sepse nuk është ngjarje e rastësishme. Nuk bëhet fjalë që ndodhi një konflikt sot dhe përfundoi sot. Është shumë e pramenduar që të marrësh një makinë, targat. Do dhe guxim të shkosh në një media, është mirë menduar. Vendin, kohën, e gjitha, pra është me paramendim. Çdo gjë është me paramendim, ndërkohë që dhe policia dhe të gjithë njerëzit ngrihen mbasi ndodhte ngjarja, ata kanë lënë vetëm shenjat e djegës së makinave sepse është bërë bot kjo. Shko, brit, digj makinën, digj gjallashën. Dhe... Po. Edhe mundot, do më dhënë, aji që e bën, mundot të zhduk edhe promën që nesër pas nesër, mos këtë lidhje edhe me drejtsinë.